Mirëmbrëma të gjithëve e të gjithave që jeni stacionuar në faqen e shotës në Facebook për tryezën virtuale të radhës, këtë herë lidhur me krimet seksuale ndaj vajzave dhe grave në Shqipëri e Kosovë. Valën e organizimeve dhe e honën publike të tyre, parë e diskutuar nga një perspektivë feministe kritike në disa rrafshe, që në krye të herës po përfitoj nga rasti t'ju them që jeni të ftuara e të ftuar secili e secila që po na ndjek nëpërmjet Facebookut që të lërë komentet dhe pyetjet përkatëse përgjatë këtij takimi dhe t'ju referohemi në fund të bisedës. Për këtë takim do të jemi në diskutim me tre aktiviste feministe vërtet frymëzuese, të cilat po i prezantojnë në rend alfabetik. Entenela Ndrevata, e aktiviste feministe dhe gazetare e angazhuar e Media Citizen Channel me fokus qendror në të drejtat e njerëzit, me përqendrim përmbajtësor në çështjet socioekonomike në vend. Entenela, mirëmbrëma gjithashtu. Do të jemi me Erlinda Mesulin, aktiviste frymëzuese nga qendra sociale Hana, e hapur rishtas në qytetin e Lezhës, një qendër e cila ngërthen në gjirin e saj të rinje të reja të etur për aktivizëm shoqëror dhe Liridona Siarinën, të cilën jeni mësuar ta shihni pak më shpesh në takimet e shotës. Këtë herë për të na folur për ngjarjet e ndodhura rishtas dhe paralelisht edhe në Kosovë në lidhje me krimet seksuale ndaj vajzave të mitura dhe grave. Liridona është gjithashtu aktiviste feministe shumë e zëshme dhe përkatësisht është angazhuar pranë kolektivit për mendim dhe veprim feminist në Kosovë. Mirëmbrëma vajza dhe faleminderit që në zemrën e gjithë këtyre organizimeve keni gjetur kohën që të ndodheni me ne. Do doja që takimin ta nisja me Erlindën për të bërë një përmbledhje të situatës organizative në Lezhë, me qenë se vala e organizimeve në Shqipëri mori shkas që prej mbledhjes që bëm së bashku në qytetin e Rrëshenit, së bashku me të Lezhës dhe aktivistë dhe aktiviste që erdhën nga mbar Tirana në lidhje me dy rastet e përdhunimeve të miturave brenda vetëm një jave në një qytet të vogël si Lezhë dhe Rrëshenit. Do ta ftoja Erlindën të na bënte një tablo pak më të qartë të situatës, organizimit, opinionit publik dhe gjithashtu të protestës si të tillë, sepse ne e di Merlinda që ka pasur një hezitim të jashtëzakonshëm sa i përket terminologjisë së përdorur dhe problematizimit që në fakt vjen edhe në rrugë institucionale, ku ka ende ngurim të quhet dhe të marrë pamjen e një krimi, ashtu si kundër është, teksa zvenitet duke i quajtur vepër të tupshme apo të pahishme. Mirëmbrëma, si fillim, ju kërkoj ndjesë për shkputjet. Në fakt, situata e për cilën ne jemi bashku sot, natyrshëm të situata për cilën jemi bashku sot, natyrshëm të motivon edhe të jep shtysë të reagosh. Në këtë formë kanë lindë edhe protestat, si bashkimi i revoltës së shumë vajzave. Situata në Lezhë është e tillë që kemi brenda muajit dy raste, brenda muajit maj, dy raste të abuzimit me të mitura, njëra 13 vjeç dhe tjetra 14. Dhe kjo ishte arsyeja pse njerëzit, disi të revoltuar, ndoshta edhe të skandalizuar nga situata, vendosen të reagojnë. Protesta ishte në mirë ditë, në fakt, atje ku edhe ndodhi rasti i fundit. Aty kishte shumë pjesëmarrës, normalisht. Gjëja që na ngushëllon më shumë tjerë se nuk ishim vetëm ne që ishim të organizuar nga Lezhë, nga Tirana, apo nga qytetet e tjera, po edhe njerëzit që
që ishim nga rreshenjë. Antonela, do të ishte mirë që ta vijonim së bashku këtë lloj bisede duke u munduar që të bëjmë një portretizim sa më përshkrues të situatës, por edhe kritik, meqense kemi qenë së bashku pjesë e organizimeve që ka ndodhur në qytetin e Mirditës, duke ngërthyer siç e përmenda pak më parë edhe Lezhën edhe rrethinat përreth. Mund ta vazhdosh aty ku e la Erlinda, më vjen shumë keq që nuk mund ta vijojmë pjesën tjetër të bisedës me të. Nuk e di. Situata është fiks në kohën kur ne duhet të reagojmë më shumë, ku ligji duhet të jetë pak më i fortë. Antonela, hape mikrofonin. Kam shtypjen se tani Linda nuk është më në linjë, kështu që unë po e marrë diku ku e la Linda, shoqëria Linda. Edhe ne ishim shumë të shokuar nga ngjarja që dëgjuam së fundmi që ndodhi në Rreshen, edhe në fakt duke parë që skenari ishte shumë i ngjashëm, edhe po përsëritej pothuajse në të njëjtën formë dhe policia dhe shoqëria dhe institucionet njësoj për reagonin, duke ja hedhur ndonjëherë fajin viktimës, duke e kthyer te familja që nuk e ka bërë mirë detyrën, por duke mos sjell asnjë zgjidhje, vendosëm që kësaj radhe të mos ta kulmojmë çdo lloj gjëje në Tiranë, ku aty ku lindet dhe shuhet një lloj lëvizjeje që adreson një fenomen që ka ndodhur së fundmi, por të shkojmë në zemër të problemit, edhe kështu që ju bashkuam grupimit të Hanës që ndërmori nismën për të bërë protestën. Ne kemi bërë një bashkëbisedim ku ka qenë i dy anëshëm, kemi hedhur ide, kemi pritur ide, edhe kemi rënë dakord që të bëj aty ku u bë dhe ashtu siç u bë. Dhe në këtë formë shkuam nga Rreshen, protestuam, ishte shumë frymëzuese, jo vetëm organizimi shumë i shpejtë, duhet të thënë që është bërë për 2 ditë, por frymëzuese ishte edhe fakti që na u bashkuan shumë vajza dhe gra, djem dhe burra të qyteteve lokale dhe u adresua fenomeni ashtu siç duhet. Ka shumë raste kur në të vërtetë bëhen protesta rreth një kauze të caktuar, siç ishte kjo që është shumë e rëndë për dhunimin të miturave, por fenomeni nuk adresohet siç duhet dhe për mua ka shumë rëndësi që të paktën 2-3 vitet e fundit fenomenet po adresohen siç duhet, retorika është e duhura dhe po i mshohet aty ku në të vërtetë qëndron problemi. Dhe disi janë larguar mitizimi që gruaja nuk duhet preket sepse është nën, sepse është motër, duke i veshur rolin tradicional të saj, por duke e trajtuar gruan si një qenie njerëzore e cila po dhunohet dhe po i përdoset dinjiteti. Faleminderit Antonela, të kërkojmë ndjes për ndryshimin që na u desh të bëjmë për shkak të kushteve teknike. Erlinda në fakt ishte duke na folur nga Lezhë, kështu që janë më se të mirë kuptueshme kushtet e internetit dhe në fakt mund të artikulojmë edhe këtë politikisht që jeta nuk fillon e nuk mbaron në Tiranë, ashtu si kundër cilësia e internetit, cilësia e jetës edhe e vlerës që mbartim. Do të kaloja fjalën tek Liridona për të përpjekur të bëj një portretizim të ngjarjeve që po ndodhin në Kosovë, në fakt valës së jashtëzakonshme të protestave që ende po vijojnë aty, si ka qenë le të themi mobilizimi kaq solidar që duket së jashtëmi dhe portretizimi që i është bërë nga komunitetet lokale, nga të rinjtë dhe të reja të shkollave mbi të gjitha dhe organizata të cilat kanë qenë në ballë të protestave. Po, faleminderit shumë Liri, edhe faleminderit që e organizuat këtë diskutim që nështë në mes të gjithë kësaj që po e qujmë edhe ne këtej vale, me pasë në mundësin me reflektu mbi ata se qëka jemi të bo aktualisht edhe qëka jemi duke mëri, nëse veç ekziston mundësia me reflektu për diri sa në veprojmë. U përmendë dhe mendoj që është gëzja kështu në një anë është e trisht edhe është e frikshme ajo që i njëti fenomen me të njëtin fuqi, me të njëtin
potențial vrasës, me thënë shkatrus për gratë është ndodhë në Shqipëni edhe në Kosovë. Me gjithatë është edhe frimzuse dhe fyqizuse fakti që saj për i kundërvihemi në një mënyrë gogja ma të organizuame se sa që ka ndodhë për themë ma herët, kur vjen puna të kë sulmet seksuale dhe abuzimet e natyre seksuale ndaj grave. Këto dy javë kanë qenë gogja intenzive, si që keni mujt me pa, protestat ka njësë në Prishtinë, por nuk jendaj në Prishtinë. Dhe më thanë, kësaj radhe kemi një valë, e cila po e ka përdim krejt Kosovën. Gjoa që është një, një sinjal shumë frimzus, nëse më i me thanë, edhe që po jep sinjalet që të rinjt, si të mos edhe të rejat, po revoltohan, pa marë parasysh nëse ato gjindë në Prishtinë, ku që që dhe thuhet, gjene gjatë në qarë që është ma letë në ubo aktivizëm, ndonë se kjo nuk do duaj me ka një qështi që diskutohet. Ajo që kemi pa këtu dy javë, ka qenë një energji e rëzakonshme e të rejave edhe të rinjve për me u organizu. Edhe ka qenë e jashtëzakonshme asë ndjenja e solidaritetit që e kemi pa në krejtë komunë. A duke qenë që na si kolektiv për mendim dhe vëprem feminist, kemi qenë të inkuadrum edhe të involvum në se cilin organizim, ka qenë e jashtëzakonshme me pa atë energjinë dhe artikulimin që ka ndodhë gjatë organizimit, edhe këtë revoltën edhe zemrimin që e kemi vrejt gjatë bisedave me organizatorët e organizatorët. Kjo valj e protestave, më me tanë ka ndohë si shkas i gjareve që janë bëhë publike në media, në gjithat ajo që ka na e kemi pa rrugës të vajzat edhe groat edhe organizatorit ka qenë një mlef i cili ka arë për një dhune sistematike. Dhe thot, ka qenë vis një shkëndi ose një momentum që na si aktivist e kemi shfrytzuar për me e problematizu dhe për me e ngrit në diskursin publik një qashe që shumë shqetsuse, duke qenë që herave të tjera nuk është e kemi shumë letë me full për trupat e grave, duke qenë që publiku edhe po dhe mediat edhe krejt instancat shtetnore janë të skandalizume për ideje që na mujna me full për trupin edhe me denoncu dhunën që bodhë ndaj trupit të grave. E këtë radhë, mendoj që ka qenë një këthes, tu i qenë që për dy javë rreshme, me thanë që është ja e ngacmimeve seksuale dhe sulmeve seksuale edhe përdhunimeve kam betë gogja ka depërtun në diskursin publik edhe është problematizu edhe është diskutu gjanë e gjatë. Në tonë se këtë diskutim një zdoher ka arë me një potencial emancipus, duke qenë që si zdoher kur ka revolta dhe kur ka rezistenca të natyres feministe edhe që tentojnë me qenë emancipuse, ne kemi kundërshtime to që ka nërë prej shumë qarqeve, tu një spre aty në ma konservatore, e që na jenë kundërvi që në protestën e parë, ku na e kemi artikulu, për themi problemin, problemet ose këto raset që ka ndodhë, nuk i kemi pasi raset e izolume, për i kemi pasi efekte, ose diçka që ka dojnë në si përfaqe, prej një dhune sistematike dhe strukturore që ju bëhet vajzave dhe grave, edhe kemi të ndu që dhe këtë revoltën tonë me artikulu në mënyrën sama politike të mundshme, edhe me trajtu problemin si të tilë në rajnë. Edhe kemi artikulu kërkesa që i kam përshqit disa dimenzione ato pre ato ma praktike, diri ato ma radikale që kanë qenë dënëncimi krejt sistemit patriarkal. E kërë kemi artikulu disa kërkesat që kanë qenë specifike për sigurinë e vajzave dhe për edukimin seksual, ne kemi pa që qashe konservatore janë mobilizu gëgja shpejt edhe me një sens të patriarkalitetit, na janë kundërvy me kritika edhe me alternativat të cilat gjithësëse nuk është të qojnë në shtirim, po veç të nëtojnë me majtë status quo. Kjo, me gjithate, ka prodhu një farë debatje dhe një farë mundësie që me e që një hapë matej diskutimi për trupat e grave, për edukimin seksual, për dhunën ndaj grave, edhe me i shqirtu pak ma shumë mekanizmat edhe mjetët të cilat na dojmë i përdorë në luftën tonë për shtirim. Edhe mu i me thanë që njëti e njëta atmosferë ose njëta energji është bardhë me nuancat të ndryshme si pas kontekseve dhe në komunat e tjera. Përveç Prishtinës, na jemi organizu bashkë me aktivistet lokale të Mitrovicës dhe aktivistet e Mitrovicës
jemi aktivizu në pej, tashma do jemi edhe në Deqan. Nesër do të ketë një protest radhës në Deqan, e cilja është një ndër të rrallat që ka natyrë të tillë, edhe që ka një farë sensi të, po them, ideologjisë feministe brenda saj, edhe po tentojmë edhe gjatë javës tjetër me i mobilizu qytetet tjera. Kjo valja e protestave asesi, për shkak se mendoj që shpesh, kur krijohet një, po them, krijohen disa protesta ose ngjarje të kësaj natyre në, po them, në një mënyrë më sistematike ose të përsëritun, zakonisht krijohet një fat përshtypje që okay, u bë monoton ose u bë një do mendoj i hub efekti. Mendoj që në rastin e asurmeve dhe ngacmimeve seksuale është pikërisht e kundërta, pasi që nevoja për me u apërplas realitetin në në këtë realitetin lokal, së cilës po mund që ndërën edhe është gozja evidente. Për shkak që ne kemi pa që sa do që në Prishtinë dhe në qendrat e mëdha ka protesta prej më të ndryshmeve, ato ju duken shumë të largë këta njerëzve që jetojnë në vende më periferike. Edhe ju duken mund t'ju duken edhe si gjana ose si ngjarje egzotike, por nuk t'ju duken problematike dhe nuk paraqesin rrezik për ta. Sidomos për patriarkët që i shfrytëzojnë pozitat e tyre edhe janë vetë abuzuesit. Andaj, po mendoj e kemi pa gojja të rëndësishme që mos me ndalë këtë energji, mos me ndalë këtë valë, duke qenë që përshojmë një farë solidariteti mes komunash, edhe me tentu që protestën tonë edhe këtë mlefin tonë me transmitu sa ma afer si cilis komun, edhe si cilis klagje, nëse veç existon edhe një vullnet nga vetë komuniteti. Kështu që mi me thanë që ajo që ka ndodhë, veç që ka thanë me zashë më atë nalt ato që ka na e thojmë si feministe, ato se që ka gratjen duke përjetu në fshqetësi, ato që gratë nuk kanë guxu asë me u atonë autoriteteve të sigurisë, as policisë, as po as institucionit të familjes, për shkak të asaj që ato mas pari edhe nuk besohen, që përman ma heret, as nuk mirën seriosisht, edhe në fund të ditës dhumimi edhe dominimi trupave të grave që ndronë thellë i ngulitur në kulturën tonë, edhe në ato asesina e shojnë funksionimin e jetës, edhe nuk është që si tilë nuk paraqet ndonjë problem, qoftë edhe për instancat më të nalta shtetënore. Faleminderit Lirdona, është e rëndësishme që të jemi duke diskutuar në sofra të tilla që po ja krijojmë vetes mundësinë, ndonse ende virtualisht, jo vetëm për të ndarë sfidat e përbashkëta, por edhe për të frymzuar nga njëra tjetra dhe organizimet paralele që po ndodhin si në Kosovë edhe në Shqipëri, duke na rikujtuar edhe një herë që vjojmë të kemi të njëjtat probleme, sidomos kur vjen fjala në rrafshin socio-ekonomik dhe mbi të gjitha në çështjet gjinore. Dua të sjell në vëmendje gjithashtu që vajzat të cilat janë përdhunuar janë fëmijë, janë njerëz të mitur në fakt, janë vajzat të cilat të nesërmen e tyre do të jenë gra, prandaj është e rëndësishme që ne të reagojmë me ndoshta edhe disa herë më fuqishëm se ç'po e bëjmë. Format janë nga më të ndryshmet, por thyerjet që kemi bërë në këto momente janë më se të rëndësishme, sidomos kur bëhet fjalë për shoqëri thellësisht patriarkale si tona, sepse sikundër e përmendë Liridona, në fakt këto krime seksuale që po marrim guximin t'i quajmë se të tilla vetëm tani kanë ndodhur historikisht ndaj grave, ndaj objektifikimit të thelbësor të trupave të tyre, jo vetëm seksualisht, por edhe si në reduktimin e tyre si trupa rezervë të cilët janë të predestinuar për të bërë vetëm punë prodhuese dhe riprodhuese, të papaguar dhe të nënpaguar, të shfrytzuar dhe të nëpërkëmbur. Dhe gjithashtu do doja që paralelisht të shpjegoja që edhe në Shqipëri pas
pas çeljes së siparit, le themi, të këtyre protestave dhe organizimeve që u bën në Mirdit, ku mblodhen aktivistë ndryshëm nga rrethinat, por edhe nga Tirana, vala e protestave vijoi në po të njëjtën ditë, në fakt në Peshkopi, më pas në Durrës, Tiranë, Shkodër, dhe gjithashtu sot do të kemi një protest edhe në Berat, kështu që është mirë që të paktën po mobilizohen dhe po ndërgjegjësohen komunitetet lokale përreth. E përmenda edhe pak më parë për shkak të problemit që ne patëm me internetin, po në fakt është shumë më e gjerë sesa kaq. Civilizimi, shoqëria, problemet nuk fillojnë e mbarojnë përbrenda kryeqytetit. Domethënë sigurisht që përbrenda kryeqytetit mund të vijë një moment që do të japin shkëmbijat e tyre, sepse për shkak edhe të heterogjenitetit që përcjellin, ama shoqëria dhe problematikat janë më të thella se sa Tirana, Prishtina dhe të gjitha kryeqytetet e tjera, kështu që këtë është me rëndësi ta përmendim. Ama megjithatë, gjithashtu na takon që të jemi kritike sa i përket përcjelljes së kësaj tabloje kaq delikate dhe kaq të rëndësishme siç është përdhunimi i vajzave në mjediset publike dhe private, por ndryshe nga Kosova në Shqipëri, çka po ndodh është në fakt një përdhosje dhe baltosje e disa fisht e kësaj dhune sistematike që po ushtrohet mbi trupat e vajzave dhe të grave, edhe nëpërmjet mediave. Dhe do doja që Entenelën ta apeloja jo vetëm si aktiviste shumë të zëshme dhe kritike feministe, por gjithashtu edhe si gazetare të angazhuar pranë Citizen Channel, për të vënë edhe një herë në pa se si media kryesore ose mainstream, si që jemi mësuar të dëgjojmë më shpesh, i shërben logikës riproduese dhe konsumeriste të sistemit, duke i reduktuar trupat e grave, duke ja dhënë sërish si mish për top sistemit që ti reduktoj edhe ti objektifikoj disa herë më shumë. Dua të ndalë pak të aksioni që kemi bërë bashkë me vajzat, që ne quajmë kolektivi feminist. Një vit më parë, në 2019, u trondit Shqipëria, si që dëgjuam dhe këtë vit, si që kishëm dëgjuar dhe më herët për rastin e përdhunimit të vajzës së mitur në Kavaj, ku një vajzë 13 vjeçare ishte përdhunuar nga roja e shkollës Abaz Doku 65 vjeç, dhe në bashkëpunim duke përdorur të njëjtin mekanizëm, zotrimin e materialeve intime dhe shantazhimin se ato materiale do shpërndahen online, ajo ishte përdhunuar dhe nga 3 djemtë të tjerë, më të mëdhenj në mosh. Njëri prej tyre ishte 20 dhe dy të tjerë nuk përmenden, ndoshta ishin edhe fëmijë për data. Ne bëm një aksion bashkë me vajzat edhe në numërat e Tiranës u shkruaj që një ndër fajtorët për përdhunimin është edhe media. Dhe në fakt është në të vërtet një problem shumë shqetësues edhe për ne si komuniteti gazetarëve, të cilët e angazhohemi shumë për ta përcjellë lajmin duke ruajtur etikën. Por mbi gjitha mendoj dhe e ndjej që i rëndon më së shumti viktimave, sidomos në rastin e viktimave të abuzimit seksual. Dua me qenë se solla dhe në fokus rastin e përdhunimit të vajzës së mitur në Paskuqan, dua të sjell 2-3 pika çfarë ka bërë gabim media në atë periudhë, një vit më parë, se çfarë ka raportuar gabim. Gjën e parë që ka raportuar gabim ishte publikimi i shkollës ku vajza ndiqte studimet. As pak e nevojshme e identifikon me njëherë. Së dyti ishte ekspozimi i muraleve ku abuzuesi Abaz Doku kishe shënuar emrin e vajzës, i cila grafit poeza që shërbente për të shantazhuar vajzën që ti nështrohej dëshirave të ti seksuale, ndryshe ato do të përhapëshin edhe më tej. Në të ishte shkruar emri vajzës dhe media pas një lloj censure e shkruaj ti duke dhënë edhe identitetin e të jatit, duke dhënë edhe shkollën, edhe se ku banonte. Pra në këtë rast ne nuk kemi ruajtje të konfidencialitetit, i cili është detyrim për media në këtë lloj rasti, por kemi ekspozimin dhe marrjen të detajeve as pak të nevojshme të rastit në fjalë se ku jetonte viktima, në cilin pallat jetonte viktima, ku ka ndodhur abuzimi,
kemi 2-3 media që kanë shkuar dhe kanë thënë ja këtu në këtë shtëpi ka ndodhur abuzimi, që është tmerrsisht i panevojshëm si informacion, por njëkohësisht është edhe shumë i dhimbshëm. Nuk arrit ta kuptoj se pse duhet ai informacion të ekzistojë në rrjet. Ky është një pasazh ndoshta shumë i rënd. Unë shikoj një lloj reflektimi te media të vogël, po disi më ndryshe duke marrë parasysh incidentin, prodhonimin që ka ndodhur së fundmi dhe mënyrën se si e ka raportuar media. Megjithatë, edhe në këtë lloj, edhe në rastin e fundit, kemi titull bombastik që kanë si qëllim të thithin audiencën në kurriz të viktimave të abuzimit seksual. Po ndaj dhe 2-3 tituj që më bën shumë përshtypje se nuk i kisha hasur, i kam menjanuar qëllimisht, megjithatë. Përdunoj të miturën, 32 vjeçari e mohon, erdi në makinë më dëshirë. Një loj titull i til është sugestionues dhe e bin publikon që në fakt viktima donë të abuzoj. Dhe një shtetë si kujuni që me zi për e të hidhet në shpin viktimës dhe ta fajsoj, sepse dëshiron të justifikoj qenjën e vetë prej abuzuesi, një loj titull i shkon shumë për shtatë dhe thotë, dhe në këtë rast ti bën që të gjithë lexuesit të mendojnë që po, atëherë nuk ka një përdhundim, por 32 vjeçari nuk ka bërë asnjë gabim sepse ajo ka dashur vetë. Kemi 2-3 titull të kësaj natyre që janë sugjestionues, që japin detaje çfarë kishte veshur viktima, ku ndodhej, nëse kishte lidhje intime me personin që më pas në rastin konkret në Rrëshen më pas ka kaluar dhe materialet tek personat e tjerë, dhe në këtë mënyrë krijohet një rrjet vicioz ku viktima është fajtoria dhe personi që ka kryer krimin në fakt nuk ka bërë asgjë të gabuar. Këto janë disa nga portretizimet e shumta të medias në Shqipëri, veçanërisht media mainstream, siç e themi neve, media që ka pronar medias, të cilët dëshirojnë të shumë fishojnë të ardhurat e tyre përmes klikimeve dhe lajmeve bombastike në kurriz, siç e thashë më parë, të viktimave. Në momentet që po flasim, jo vetëm media është ajo që në fakt është duke e riprodhuar mendësinë e përdhunuesve dhe mendësinë e përdhunimit dhe më pas edhe reduktimin, relativizimin e ngjarjeve, duke çuar gjithsesi ujë në kovën e ngjarjeve që mund të përsëriten. Gjithashtu, nuk është vetëm media. Sistemi vet është, nuk e di ku po përpiqet që ta fsheh kokën. U bë më shumë se sa 2 javë që po ndodh një val e pa precedent organizimesh, të paktën në Shqipëri, sepse flasim për një mjedis historik të vështirë dhe terren të thepisur për të organizuar në për çështjet e drejtësisë gjinore, siç dua ta quaj, dhe nuk kemi pasur reagim as nga Ministria e Arsimit. Vajzat të cilat janë përdhunuar, vajzat të cilat dhunohen, janë fëmijë, janë persona të cilët frekuentojnë mjediset dhe institucionet publike. Strehën dhe vatrën e parë, ku ne supozojmë që fëmijët janë të sigurt dhe ku ne supozojmë që dërgohen atje për të marrë dije, dhe në anën tjetër i marrim mbrapsht të dhunuar disa fish. Jo vetëm nga, le të themi, shokët dhe shoqet e tyre, të cilat janë drejt për drejt viktima të sistemit, por edhe nga stafet, është më së nevojshme të përmendim që këto lloj dhunimesh ndodhin edhe nga tash të quajturit intelektual, të cilët janë drejt për drejt paterisa të një sistemi të kalbur, socioekonomik dhe gjithashtu të një mentaliteti patriarkal i cili mbahet gjallë në të gjitha rafshet. Po ka edhe mësues, po ka edhe profesor, të cilët ngacmojnë seksualisht, madje abuzojnë seksualisht, si pasoj e keq përdorimit të pushtetit të tyre në katedrat dhe në vatrën e dije, siç është siç janë edhe institucionet arsimore. Gjithashtu, në Shqipëri kodi penal është tejet problematik, ne kemi ende referencë ndaj këtyre ngjarjeve në terminologji jashtëzakonisht problematike, ende quhen vepra të turpshme, të pahishme. Ndërkohë, na mungon që emërtimi të jetë po aq i rëndësishëm dhe aq problematizues, saç në fakt është akti. Të gjitha
këto dhunime që kanë ndodhur janë krime. Dhe për pasoj kërkojmë ndërhyrje dhe rishikim, jo vetëm të terminologjisë, por edhe të mekanizmave institucional dhe shtetëror që do ta marrin në përgjegjësi jo vetëm korrigjimin në terminologji, por edhe korrigjimin e brezave të rinj. Çfarë do të bëhet me djemt të cilët janë të mitur, po edhe janë gjithashtu abuzues, janë dhunues, por në anën tjetër janë gjithashtu viktima të këtij lloji sistemi dhe mendësie patriarkale? Cilat janë mekanizmat që vihen në lëvizje? Pse nuk ka emisione dhe media të cilat merren me problematizimin e sistemit të drejtësisë në këtë vend? Prandaj në vazhdim të asaj që tha Antonela, është më së nevojshme që media të ushtrojë presion. Na përmendet gjatë gjithë kohës kur na ftojnë për të na bërë pjesë e karrigeve televizive dhe servirjes së show të radhës, që media ka një pushtet, është pushteti i katërt në këtë vend dhe si pasojë ne duhet të jemi falënderuese për katrahurën edhe batërdin që sot na servirin. Dhe në fakt në anën tjetër çka bëjnë është që nuk e kryejnë rolin e duhur dhe në mënyrën e adekuate. Media sot nuk po e përdor fuqinë e tyre për të çuar zërin dhe për të problematizuar pikërisht aty ku duhet. Media si pushtet nuk po e përdor si të tillë zërin dhe instrumentalizimin e veprimtarisë së saj, le ta quajmë kështu. Gjithashtu nuk kemi pasur reagim as nga Ministria e Shëndetësisë, pjesës së cilës është edhe Agjencia për Kujdesin e Fëmijëve. Pra, na duhet që neve t'i ngarkojmë vetes detyrën e vështirë, jo vetëm të problematizimit të këtyre ngjarjeve që po ndodhin në të gjitha rrafshet, por edhe të propozojmë dhe të bëjmë rolin e vendimarrësve. Sigurisht që këtë do ta bëjmë hap pas hapi, por do ta bëjmë me anë të soliditetit që do ta fitojmë nëpërmjet organizimit kolektiv që sikundër tashmë po ndodh dhe do të sigurohemi që edhe nëpërmjet mediumeve si Citizen Channel apo mediave të pakta që i kemi të numëruar shumë me gishtat e njerëz dorë, ta çojmë t'i japim dinjitetin e duhur kësaj që po ndodh, pra dhunimit të trupave, të personalitetit, të dinjitetit të grave dhe vajzave në vendet tona të vogla dhe të mykura në patriarkalitet. Këtë gjë do të duhet ta bëjmë duke u solidarizuar në formë të tillë, pra duke treguar njëra tjetrës si në Shqipëri dhe në Kosovë që jemi bashkë në këtë lloj sfide, por gjithsesi jo vetëm. Kështu që Liridona do të të ftoja që të na bëje gjithashtu një përshkrim të kërkesave të cilat ju po keni drejtuar ndaj institucioneve, gjithashtu të përpiqesh që të na portretizoje se si ka qenë edhe reagimi institucional dhe cilat janë potencialisht hapat që do të ndiqni tashmë në formë të organizuar. Po, u përmend më herët që neve se jemi të vetëdijshme që po punojmë me një terren që është gjithë i vështirë, duke qenë që është terren patriarkal, do të thonë kemi të bëjmë me një shtet i cili funde kry është patriarkal, në tonë se ne kemi, po themi, kemi bërë ca lëvizje në aspektin institucional, në aspektin ligjor në Kosovë, pa strukturat janë të kalbuna, dhe është gjëja e vështirë që të punohet me to dhe të tentojmë me ndërtu një lloj komunikimi më të shëndoshëm me to, duke qenë që ajo siç ka kërkojnë në instancë të fundit është zhbërja e tyre, dhe zhbërja e mënyrës se si ato funksionojnë. Me gjithatë, duke qenë që faktën ne si grup i organizuar, po flasë si kolektiv, po dhe si lëvizje feministe, na tentojmë me bo ndryshime radikale, duke qenë që nuk e shohim të mundur lehtësisht avancimin e pozitës së vajzave dhe grave mbrenë këtyre strukturave, të cilat vetë ekzistenca e tyre është shtypse për gruat, dhe vetë mënyra se si ato funksionojnë është shtypse për gruat. Edhe çka do të bëjmë, na vetë tentojmë me e zbut barrën që gruat e kanë brenda këtyre
instanța în rândul acțiunei instituționale. E përmendit i maherët që në Shqipni problemim ka natyrë tjetër, edhe ka atë specifika tjera të cilat na nuk i kemi në Kosovë, duke qenë që ligjërisht ngacmimi edhe ngacmimi seksual edhe sulmi seksual në çdo formë e dëmtimit, po them, të integritetit fizik të grave, konsiderohet edhe një herë ligjërisht si krim. Edhe është gogja e avancume kjo pjesë. Megjithatë, na e kemi pa që edhe kjo nuk është që ka bashkën punë, duke qenë që bartësit e ligjit, ata që realisht e kryen punën edhe e përdorin këtë ligj, nuk din me bo punën e tyne si duhet, edhe zaten jenë vetë, shumë shpesh e kemi pa që jenë vetë edhe ata dënuesit e grave dhe përdënues e vajzave dhe e grave. E në këtë në këtë mes, çka kemi tentu na, të qenë që nuk mundemi me mbet thjesht të prirun ose të tërheqen mas ideje që revolucioni duhet të ndodhë dhe na duhet të punojmë për një ndryshim rrënjësor, pa tentu dhe pak me ndrejsh këtë terrenin ku realisht po jetojmë dhe ku po zhvillohet realisht aktualisht jeta e grave. E çka e kemi pa të arsyshme është me i sëllmu disa dimenzione që na i kemi pa që janë shkaktarët e qësaj pozite dhe nga cënimit të dhe abuzimit seksual dhe i grave. Kemi tentu me i rok të gjitha sistemin në disa pika. Të qenë që kohet fundit është problematizu duk shumë siguria e nxënësve edhe nxënësve në shkolla, na e kemi adresu çështjen pranë Ministrisë së Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit, ku i kemi bërë disa kërkesa të qarta që kanë të bëjnë me rritjen e sigurisë së nxënësve në shkolla. Edhe këto e kemi pa të mundën përmes dy kërkesave tjera që i kemi shtuar dhe që ka qenë një ndër to edhe po them fundamentalja edhe më larg kështu si projekt më afatgjat, ka qenë futja e edukatës seksuale në shkolla, e cila gjithsesi duhet të bëhet në terma feministe, të cilat gjithsesi kërkon një përpjekje të gjithë mbashme për me bo një land obligative, cila kishme qenë efektive, edhe që kërkan gogja reforma dhe në mënyrën se si ligjerohet në shkollat tona, edhe tjetra ka qenë punësimi i psikologëve edhe punëtorëve social në përshkolla, që kanë qenë këto kërkesa specifike që ne u kemi adresu Ministrisë së Arsimit. Megjithatë, kërkesa jonë kryesore ka qenë edukata seksuale dhe cila nuk është reduktu veç në shkolla. Nuk i qenë që na idenë e trupit, ato asesini na e përjetojmë dhe vetë trupin tonë dhe trupin e tjetrit, po mendoj bazohet krye këput me ide dhe me dijet cilat janë patriarkale dhe cilat janë të cunguara dhe shpesh të deformuara, e qojnë ose ndikojnë direkt në ato asesi qarë përshkallëzimi merë sulmi seksuale dhe nga sulmi seksuale në shkolla, po dhe në familje dhe në çdo hapsin publike, private, qofta jo. Edhe na kemi tentu që përmes këti artikulime, se përmes kësaj kërkese, me e botë mundën që mas, pothuaj se 15 vite, mendoj është duke u diskutu që është ja e edukate seksuale, të futet kjo land si land e veçantë dhe si land obligative, e cila në rënda vetës do të me ngërthy konceptet bazike të seksualitetit, të trupit, edhe të gjithësit dhe të barazis gjinore. Një përpjekje tjetër, mendoj një njësën tjetër, që është njësu prej Grazetës, që është një platformë mediale në Kosovë, ka qenë ideja që emrat e përdënuesve dhe sulmuesve seksual duhet me qenë publike. Edhe është kërku që nga institucionet e Kosovës me u bë një regjistër ku thuhen publikisht emrat e përdënuesve. Dhe mendoj që kjo është njësë me cila gjithësi duhet konsideru dhe duhet trajtu, pasi që e paraset, po mendoj, mundet me sulmu këtë problem ose mundet me ndiku që me u parandalu fenomeni i përdunimeve dhe i akuzimeve të ndryshme seksuale ndaj vajzave. Edhe pse kjo njësë më ka nxit për them polemika dhe ka nxit diskutime në Kosovë rreth asaj se si duhet t'i qasemi
problemit të abuzimit seksual, mendoj që është një mekanizëm që na duke e tjerë dhe ma mirë mundemi me e shty përpara në agendën feministe në Kosovë, edhe që mendoj që mundet me qene sukseshme nëse vëzhdim se qysh me e përdor. Në gjithat, ne kemi pa që tendensat në Kosovë rrëth këtune qështive dhe pikave po dhe kërkesave që na i kemi ngrit, është kriju një lloj diskursi i cili e lexon të gjithë këtë revoltën e vajzave dhe grave dhe djemve burrave në një mënyrë të thjeshtuar. Po e them të thjeshtuar që mos me thënë që ka qenë tendencioze, duke e pa që secila kërkesë, secila përpjekje është nuk po them është kundërshtu, duke qenë që është gojja mirë nëse gjanat nismat problematizohen dhe diskutohen, po janë refuzu. Edhe ky refuzim ka qenë kryesisht refuzim që ka tentu me e interpretu krejt situatën në mënyrë të shtrembrume, edhe që krejt këtyne kërkesave dhe revoltës feministe ja ka mbesh frustrimin seksual, mos leximin mirë të situatës, pa aftësinë e feministëve dhe grave për me e artikulu shtypjen e tyne dhe për me di se çka po dojnë ose qysh e mendojnë të them organizimin ma të drejt gjinor të jetës publike e private, gjatë që na ka të regua dhe njëherë që për ime kemi shumë punë dhe kemi shumë punë me sërënjohës njëherë atë mendësin, e cila po e mirë mbanë krejtë këtë shtypje. Dhe më thane, kemi probleme dhe me edhe problemin ma të madhë, mendoj e kemi me atë mendësin e cila është të imbajtë të gjitha këto po them në patericat të gjitha praktikat dhe institucionet patriarkale, e që i gjejmë, po them, në të gjitha strukturat të organizimit shëstënor, që ose të në levizjet për barazije drejtësi shëstënore si në Kosovë, po dhe për te, mendoj që është e njëjta përvoj. Këto kërkesa që na i kemi bo, janë kërkesa të cilat ndonë se tentojnë me bo zgjidhje pak më të shpejta, në kuptimin një zgjidhje finale, po me përmirësu situatën, disa të tjera janë një proces i gjatë, për shkak që ne si feministe nuk është vuajmë nga naiviteti dhe i dim fare mirë se në çfarë mjedisi po operojmë, duke qenë që shtypin më të madhje përjetojmë na vetë edhe i dim se prej çfarëfit jemi, prej kujt jemi duke u shtyp, po tentojmë ose kemi tentu me shku një hap ma përpara dhe me ishtru kërkesa që janë në se mu i me thonë, gogja të mdoja, po këto kërkesa kanë me në pas ne edhe mrapa, përshka që ne jemi gogja të vendosën, edhe të vendosën që ty në kërkesave me ju ndejt, edhe me ju parapri, po them edhe në artikulim edhe në jetësim. Duke qenë që e dim që institucionet tona vujnë nga mos profesionalizmi dhe vujnë nga mizogjenia, nga seksizmi edhe nga patriarkaliteti, edhe gjithsesi ne e dim fare mirë që çdo nism e tillë, sidomos kur ka ndjeshmëri të tillë, gjinore duhet me pas një intervenim edhe duhet me pas një dimension të theksum feminist, për çka na jemi gati. Na kemi njës një loj dialogu, po themi Ministrinë e Arsimit, e cila vese ju ka përgjigjë, po themi, të pak të i ka konsideru kërkesat që na i kemi bo, edhe mendoj që do kemi përgjigje konkrete lidhën me kërkesat që i kemi parashtu, sidomos për psikologë në përshkolla dhe për edukimin seksual, i cili gjithësësi është një plan edhe një ndërmarje gojaj ma dhe përshka që kërkan reforma të hatashme në mënyrën se si ligjërohet në shkolla, po është një rrugë edhe është një betejë të cilën na e kemi njësë edhe duhet me e kry. Dhe duket që jeni në rrugë të mbarë, me që preferoj ta lexoj që këtej situatën, me qënë se tashmë keni disa vite që jeni të organizuara dhe jeni të zëshme në këtë kaos, por e mira është të pakën institucionalisht po merë një përgjigje pozitive. Dhe prapë për të vijuar me logjikën e paralelizimeve, do doja të përmendja që kërkesat tona shkojnë bashkarisht, njësoj si kauza
Gjithashtu, në organizimet e bëra në Shqipëri, kemi kërkuar mjedise të sigurta për fëmijët në përshkolla, kemi kërkuar disa fishim të rrjetit të psikologëve dhe psikologeve, punonjësve social dhe punonjësve sociale të kualifikuara në mjediset shkollore, pasi kaq sa janë në numra të pakonsiderueshëm dhe nuk u gjendën dot pranë fëmijëve, por edhe studentëve në momentin që kanë nevojë për ndihmë të profesionalizuar, gjithashtu kemi kërkuar vendosjen e edukatës seksuale si në shkollat nënvjeçare ashtu edhe të mesme dhe hapjen e departamenteve gjinore në Universitetin e Tiranës, përkatësisht në departamentin e Fakultetit të Historisë dhe Filologjisë dhe Shkencave Sociale, pasi ende nuk kemi studime gjinore dhe departament të studimeve gjinore fatkesisht në Universitetin e Tiranës dhe në një metropol siç na pëlqen ta quajmë në varësi të situatave dhe portretizimeve të njëanshme që bëhen se në Tiranë po bëhet nami, se këtu është ajka e civilizimit dhe e vajtjes mbrojtë të gjitha gjërave, në fakt jo. Prandaj edhe sistemikisht përçohen problemet në të gjitha rangjet. Gjithashtu përmendem me të drejtë sulmet që mund të meren, shtrembërimet e situatave të tjera me radhë. Në fakt, kjo është kjo na bën shpresë plota që ne po godasim në pikën nevralgjike të këtij sistemi të kalbur dhe posaçërisht të këtij mentaliteti, sepse nuk është e lehtë, po preferoj ta vendos veten në vendin e një patriarku, nuk është e lehtë që kështu papritur të vinë të marrin të gjitha privilegjet dhe ta shohësh të lëkunde në këmbët e tua të gjitha favorit që ti ke pasur vetëm prej të lindurit burr. Dhe do doja që gjithashtu të bëja thirrje vajzave dhe grave që nuk janë të vetme, që ka plot njerëz aty jashtë që janë duke u mbështetur dhe do të jemi pakushtëzueshmërisht derisa drejtësia të vihet në vend. Dhe çka po ndodh në Shqipëri është që po fajsohen nënat, po fajsohen viktimat, jo vetëm për dhunimet që ato i përjetojnë në trupat e tyre, por edhe për edukimin. Pra, kemi gjithsesi një lloj reduktimi dhe relativizimi të hatashëm që po i bëhet kësaj ngjarjeje, duke tentuar që të ketë nocione faji në dhunën sistemike që përjetohet prej grave, prej atyre që janë nëna, që nuk po din të rrisin si të zhduhet fëmijët e tyre, a thua se ato sjellin të vetme në jetë fëmi. Dhe roli i prindit nuk është i dyanshëm, se burri duhet jetë vetëm ai që duket në shtëpi për të fjetur gjumë, për të dalë ditën tjetër në mëngjes nga shtëpia. Megjithatë, ka ende shpresë. Më vjen keq që ende Erlinda nuk ka arritur që të na bashkohet, pasi do të ishte me shumë rëndësi që të përmendnim shembujt pozitiv të cilat i kemi në mesin tonë. Erlinda është një ndër themeluesit e Qendrës Hana, një qendër sociale e krijuar rishtas në qytetin e Lezhës, ku me anë të një programi teje të pasur kulturor dhe që tenton të ngrejë në rrafsh politik problemet që ndodhin jo vetëm në komunitetin e Lezhës, por edhe më gjerë, në fakt po qasen si një farë alternative dhe frymarrje në një qytet si Lezhë dhe po shpresoj që nisma të tilla të mos ngelen të vetme. Dhe teksa po flasim, do doja që në këtë vazh dhe në Tenela të merrte fjalën dhe të përmendte duke lënë një farë modestie më njan punën që po bën Citizen Channel nëpërmjet gazetarisë angazhuar sa i përket luftimit të kësaj rryme në kaun e kundër, pra në pikërisht në anën e duhur, cilat janë e cila për ne përkthehet si frymëzim, por në anën tjetër mund të jetë edhe sfidë për
për personat që janë më së të angazhuar në këtë lloj gazetarie, kështu që Antenela do të të ftoja që të na flisje, të na bëje një panoramë të veprimtarisë Citizen përgjatë kësaj kohe dhe jo vetëm. Atëherë, Citizens Channel është media online, ka kryesisht në fokus të drejtat e njeriut edhe çështjet mjedisore. Unë jam bashkuar Citizens po voj 2 vite tashmë. Duhet të them që nuk vi nga backgroundi i gazetarisë, megjithatë dëshira për të gjetur një mjedis ku mund të adresoj përtej një komuniteti të ngushtë nevojën për një shoqëri më të drejtë, mendoj se e kam gjetur pikërisht te Citizens. Ne ecim paralelisht me komunitetin, komuniteti është thelbi jon, komuniteti është ai që përfaqëson në fakt Citizens Channel, ai është protagonisti, po ai edhe rrëfen ngjarjen. Kështu që ne mundohemi me të gjitha mundësitë monetare, se fizike nuk na mungon, të shkur aty ku njerëzit kanë nevojë edhe për t'i dhënë një zë. Ne kemi mbuluar gjatë kësaj kohe shumë kauza që kanë pasur një vijushmëri të gjatë dhe kemi vërçmos për të qenë aty. Janë kryesisht kauzat të cilat mediat e mëdha nuk preferon ti portretizoj për arsye që mendoj që në thelb nuk i shikohen si fitim plurëse. Kështu që ne shkojmë në Zallë Gjoqa edhe njohim njerëz shumë pozitiv dhe shumë frymëzues. Shkojmë në Vjos. Dhe e marrin shumë energji. Shkojmë te teatri, ndonë se teatri është një çështje pak më e lëvruar se Tiranë, shumë më e lëvruar. Do shkojmë sepse ndonë në Tiranë, ne shkojmë për te Tiranës. Edhe du të them që është një mjedis frymëzues që neve na jep motivim, edhe mua personalisht si aktiviste. Është bërë gati e papërcepturshme që ta shikoj ditën të ndarë nga Citizens dhe nga puna. I japim shumë fokus, sidomos çështjes së barazisë gjinore. Unë si kontekst feministe edhe duke e thënë shpesh që realisht e vuajnë në jetë e përditshme stigmatizimin edhe krijimin e dy grupeve, njerëzit e tjerë dhe ju feministet, ndjehem shumë mirë që Citizens është hapësira që unë jam feministja, po nuk jam e ndarë nga grupet e tjera, nuk më shënjon dikush me gishtë. Edhe i kemi dhënë shumë fokus kauzës barazisë gjinore. Ka sfidat e veta, po realisht që thonë do të apeshoja, mendoj që sfida me madhe është sektori i OJF-ve në aspektin që ti duhet të mbijetosh duke vazhdimisht çuar aplikime për të zgjatur jetën, po sfidat e tjera janë shumë minimale krahas kënaqësisë që merr dhe krahas pozitivitetit që t'jep komuniteti. Ti kur fillon e ndërlidh aktivitetin tënë me komunitetin, komuniteti sërish të vjen, njerëzit jashtë Tiranës janë shumë mirënjohës, kanë shumë nevojë për mbështetje në aspektin mediatik. Po janë dhe njerëz shumë frymëzues. Realisht jam shumë e lidhur me këtë kauzë, duke ditë mund të them tjetër me Citizen. Faleminderit Antenela, në fakt ju po flisni më së miri me të gjithë punën e jashtëzakonshme që po bëni dhe këtë mund ta dëshmoj së jashtëmi, jo vetëm si aktiviste, por edhe si një person që referohet vazhdimisht Citizen në lidhje me çështje të ndryshme me impakt të gjerë shoqëror, ekonomik, politik dhe jo vetëm. Kështu që faleminderit në këtë vazhd, gjithashtu edhe Liridona është pjesëtare dhe aktiviste e kolektivit për mendim dhe veprim feminist, tashmë më së të zëshëm, sidomos këto 2 vitet e fundit, të cilët kanë hapur edhe website-in e tyre ku është vazhdimisht duke u pasuruar me përkthime, me opinione, me shkrime kritike e të tjera me radhë. Liridona shkurtimisht na flasësh gjithashtu për kolektivin dhe është më së nevojshme, vajza, kjo nuk është reklam. Kjo është për të përmendur se në fakt jemi këtu dhe jemi duke organizuar që panorama nuk është bardhezi, që në këtë vend ka shpresë dhe duhet t'u japim zë komuniteteve të cilat po organizohen në kushte jo shumë të privilegjuara, as pak të privilegjuara, sepse shpesherë preferojnë edhe të na vendosin në një lloj stadi që në fakt nuk jemi. Kështu që Liridona, fjala për ty. Faleminderit Liri, edhe po mendoj është kozja kështu e mirë kjo se përmendet që
në shtë me janë njofë punën një anë tjetërë, se të asaj se qka është të bu në terenë, dhe që është një punë gëgja e sinqertë dhe gëgja e madhe që përbohet prej shumë qarqeve si në Kosovë po dhe në Shqipni. Kolektivi, po mendoj, funksionon në baza vunetare dhe është grup i aktivistëve dhe aktivistëve feministë që po të nëtoj mendoj që është gëzja i natyres veçan, të qenë që së që kemi pas diçka të tilë ma jërët në Kosovë, përshkak që ne si kolektiv të nëtojmë me shtru një kritik më të majtë feministe edhe me e vënu në praktikë ato se qka na të teorizojmë edhe qka lexojmë edhe qka besojmë. Edhe këta jemi tu e bonë një gogja intenzive, po them, edhe jemi tu tentu me e shtri për te i Prishtinës. Po e them, për te i Prishtinës pa nota fetishizimit të dalimeve urbane rurale, të qenë që jetojmë vetë me një pa thajmë kështu në shësni, e cila nuk është, nuk mundet me ushqu me dalime kësë të mëdhaja, po si do qoftë, jemi të tentu që lëvizim feministe me bo ma masive dhe ma përmbajtësore. Ma përmbajtësore në terma të asaj që mos me u përjetu feminizmi si një rrymë neoliberale që është pa dhe rëzik me u përjetu në shtetet në zhvillim e sipën, po me qenë një lëvizje ma radikale dhe me qenë ma me potencial transformus, të cilin tentoj me bo duke ledzu dhe duke reflektu mbi teoritë feministe dhe të tentu me vënu në praktik të vënu në praktik besimet tona. Na jemi duke për këty, duke shkru në mundësit që i kemi, duke dojnë në teren, duke dojnë në rrugë dhe duke i bo bashkë të gjitha metodat edhe mjetët që na i shojmë të domosdoshme dhe të nevojshme që një lëvizje feministe me pas për me potencial ndryshus, që zatën e ka e mbartë këtë potencial lëvizja feministe vësë na duhet me njoftë mirë edhe me ditë me apliku. Edhe këto agjësës jemi të e bonë duke solidarizu me shumë grupë si që është në këtë rrasë edhe shota, apo dhe grupet të cilat po lindin në qytetet tjera. Është gjë e rëndësishme me u përmend që në këto protestat të fundit janë edhe duke lind grupet të reja. Edhe ne e patëm rrasin në Mitrovic, ku ky grupimi i gjë shumë aktiviste dhe aktivistëve rrëth kauzës abuzimeve seksuale e kryoj një grup jo formal që mundet me qenë një si motër e kolektivit edhe grupeve të tjera jo formale, për me e shtri bashkëmunimin edhe këtë luftën e përbashkët në sa ma shumë hapsina geografike të mundshme në njërë që me qenë ma e zashme. Kështu që kjo është paka shumë, ne tentojmë edhe synojmë që duke solidarizu me njëna tjetrin e njëni tjetrin, me ndryshime për të mirën e të gjitha neve, gjithë neve. Faleminderit Lloridona dhe ju inkurajojmë për punën mjaft mirë që jeni duke bërë si në rrafshin praktik, ashtu edhe teorik, së nuk jemi vetëm, ashtu si kundër sot ndodhet me ne Antenela, Erlinda më herët, Shota gjithashtu është një platformë e cila jo vetëm në përmjet ndikimit në narrativ, në gjuhë edhe në ligjërim të ndikojnë në çështjet për emancipim gjithashtu, dhe shoqëror, por edhe në përmjet të qenit të pranishme në teren, në praktik, në përmjet organizimit të protestave, në përmjet komunikimit të përditshëm me vajza dhe gra, kudo që ato ndodhen, kudo që është nevoja. Sido që të lexohen pozita tona për momentin, sa do të brisht a jemi gjithsesi më të forta nga të zhdukemi dhe të prezantojmë për momentin. Kështu që ju inkurajoj shumë për punën që po bënin të gjithëve, ju falenderoj për pjesëmarrjen sot, më vjen vërtet keq dhe ju kërkoj ndjes edhe në emër të Erlindës për kushtet teknike dhe për pamundësinë e rihyrjes në këtë bisedë. Megjithatë, Erlinda di të jetë e pranishme nëpërmjet veprimtarisë që po bëjnë tashmë me Hanën në Lezhë dhe jo vetëm. Me sa po shoh në Facebook nuk kemi komente ose pyetje të shtuara, kështu që duke ju falendëruar sërish për bisedën dhe
frymëzimin që arritët të përçoni në përmjet fjallës huaj, ju bëjmë e dije që do të shihemi në takime të ardhshme dhe shota do të funksionoj gjithmonë si komunitet dhe platform për t'i dhënë zë të gjitha komuniteteve, mbi të gjitha atyre më të shtyprave dhe më të pazëshme. Faleminderit dhe të gjithve ju dhe të gjithave që në ndoqët në përmjet Facebook dhe do të qihemi sërish edhe në përmjet botimit të numrit të dytë të shotës që do të dalë së shpejti. Faleminderit dhe suksese, forca në solidaritet gjithmonë.